U deshën 5 vjet, 2000 artizan dhe punëtor dhe më shumë se 700 milion dollar për të restauruar katedralen Notre Dame, një kryevepër mesjetare e stilit gotik. Shumë banorë të Parisit e vlerësojnë punën për ndërtimin e saj. Moi je suis très fier donc jam krenar që arritëm të rindërtonim katedralen Notre Dame në 5 vjet duke ndjekur teknikat e vjetra dhe duke respektuar një trashëgimi kulturore që i përket jo vetëm Francës, por gjithë botës. Un héritage culturel non seulement à la France, mais je pense que du monde aussi. Në prill të vitit 2019 shumë njerëz patën frikë se zjarri e kishte shkatëruar tërësisht katedralen Notre Dame. Presidenti Emmanuel Macron premtoi se ajo do të restaurohej brenda 5 viteve. Për ndërtimin e saj u mblodhën miliona dollar dhe u angazhuan zejtar nga gjithë bota. Ad Gilles Drouin u angazhua në rinovimin e brendshëm të katedrales. Ce que j'espère vraiment c'est que il y aura comme ça sera pas la même chose mais comme au moment de l'incendie. Shpresoj se rihapja do të jetë ashtu si gjatë zjarrit, një moment i unitetit kombëtar, i cili është shumë i rrallë në një vend kaq të polarizuar. Shpresoj se ceremonia do t'i ribashkojë njerëzit sepse ne do ta rihapim katedralen tonë. Ajo është katedralja e të gjithë francezëve, jo vetëm e komunitetit katolik. La seule communauté catholique largement. Në tetor, këmbanat e katedrales Notre Dame u dëgjuan për herë të parë pas 5 vjetësh. Në ceremonitë e rihapjes dhe meshën që do të mbahen në katedralen Notre Dame të shtunën dhe të dielën, janë ftuar personalitete botërore. Papa Francesku tha se nuk do të marrë pjesë. Notre Dame de Paris, c'est la cathédrale de l'évêque. Donc celui qui réouvre la cathédrale de Paris, c'est l'évêque. Notre Dame është katedralja e peshkopit, ai duhet ta rihap katedralen. Pra nga pikpamja fetare, mendoj se është plotësisht logjike që ceremonitë e rihapjes të drejtohen nga kryepeshkopi i Parisit. Que ce soit l'archevêque de Paris qui préside les célébrations de réouverture de la cathédrale. Deri në 15 milion njerëz në vit pritet ta vizitojnë katedralen Notre Dame pas rihapjes. Madje edhe me skela, ajo duket mahnitëse. I've known it since I was a young Kam qenë në dieni për katedralen që kur isha vajzë re. E kam parë edhe në filmat vizatimor. Është kaq e çuditshme ta shohësh nga afër. Mendoja se ishte më e vogël, thot turistja italiane Martina Felici. La pierre est beaucoup plus résistante que l'être humain. Guri është gjithmonë më i qëndrueshëm se njeriu. Mendoj se katedrala Notre Dame do të qëndrojë për shumë shekuj të tjerë, thot mësuesi historist Nicolas Spidia. Adhuruesit e katedrales Notre Dame shpresojnë se ai ka të drejtë dhe se solidariteti që ndihmoi në rindërtimin e katedrales do të zgjasë.